Infektimi i mjekëve me COVID-19 ka bërë që disa prej tyre të shkojnë jashtë vendit për kurim, por këto trajtime jashtë Shqipërisë nuk mbulohen nga Ministria e Shëndetësisë, për aq kohë sa në vendin tonë ka kapacitete spitalore për të trajtuar të prekurit me këtë virus. Pas disa ditësh trajtim në Turqi për shkak të COVID, familjarët e Arjan Harxhit kanë hedhur poshtë pretendimet se shpenzimet janë mbuluar nga Ministria e Shëndetësisë. Ka qenë bashkëshortja e Harxhit, e cila përmes një statusi në Facebook është shprehur se të gjitha shpenzimet e trajtimit në Turqi i ka mbuluar familja e tij. Gjithashtu mësohet se edhe mjekë të tjerë të cilët janë infektuar me COVID dhe janë trajtuar jashtë vendit, nuk kanë përfituar mbulim të shpenzimeve nga qeveria, pasi sipas tyre ata kanë zgjedhur personalisht të kurohen jashtë. Ka qenë vetëm rasti i mjekut Dobi për të cilën u mblodhi ndihma nga qytetarë të ndryshëm dhe në këtë nismë u solidarizua dhe Ministria e Shëndetësisë. Deri tani nuk ka asnjë specifik për kurimin e mjekëve me COVID jashtë vendit me fondet e qeverisë. Këto raste trajtohen si të gjitha sëmundjet e tjera. Për Ora News, mjekja Aurora Dollenberg, njëkohësisht kryetare e Federatës së Mjekëve Shqiptar në Europë, u shpresë është shteti që mbulon kostot qoftë për trajtim ambulator apo për rastet që kanë nevojë për një trajtim specifik. Prandaj është një vetkuptueshmëri që është shteti që mbulon kostot si për trajtimin ambulator e theksoj, pra për simptomat e lehta të mesme, por sidomos kur bëhet fjalë për një trajtim të shtrenjtë specifik në spital, aty patjetër që ja është shteti kostombajtësi. Kujtojmë se disa muaj më parë sindikata e mjekëve i kërkoi Ministrisë së Shëndetësisë që mjekët që humbin jetën si pasojë e koronavirusit të shpallen dëshmor, por deri tani nuk është marrë një vendim konkret për këtë çështje. Prej fillimit të pandemisë fatkeqësisht e kanë humbur jetën si pasojë e koronavirusit 30 mjek, ndërsa numri të infektuarve ka qenë më i lartë, megjithse nuk ka shifra zyrtare nga ministria.